të nderuar gazetar, punonjës të medjave, të dashur qytetar, sot me vendimet e mbledhjes së 223 të qeverisë e kaluam numrin prej 2000 vendimeve gjithsej, e në totalisht janë bërë 2009, dhe po ashtu e kishim edhe projekt ligji numër 300. Me që rast arritëm drejt në 303, pra është definitivisht qeveria e Republikës Kosovës e cila ka kaluar numrin më të madh të vendimeve e të projekt ligjeve në shtetin tonë të pavarur. E në mes të këtyre vendimeve do të kisha theksuar edhe ligjin që do të vi në kuvend për miratim atje për shërbimet e pagesave, cili synon që të rrisë sigurinë e shërbimeve të pagesave, integrimin e tyre, por edhe ulljen e kostos për këto shërbime. Me fjalë të tjera, ky projekt ligj që përsa miratuam në qeverinë e Republikës Kosovës në mbledhjen e 223, pas miratimit të në kuvend të Republikës, na integron në SEPA në mënyrë që të ulen edhe kostot për qytetarët të cilët në përmjet transfereve ndërbankare së bashku me bizneset, si pas një studimi të German Economic Team të Berlinit, ka shkaktuar shpenzime prej rreth 55 milion euro në vit. Pra, në përmjet këti projekt ligji, që e miratuam në qeveri, e së shpejt edhe në kuvend, do t'i kursejmë rreth 55 milion euro në vit të qytetarëve dhe të bizneseve të cilët kanë qenë shpenzime si rezultati transfereve ndërbankare të mëhershme. Dhe gjithashtu kemi miratuar edhe projekt ligjin për inspektoriatin qendror të trashëgimisë kulturore, por natyrisht më rëndësishmja që bëm në këtë mbledhje është në vigjile të procesit të Berlinit dhe të planit të rritjes, planit për reforma dhe rritje të bashkimit evropian, idejës e cila është bërë projekt dhe do të zbatohet i presidentit të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, për çfarë edhe tash ja kisha kaluar fjallën pa humbur kohë me njëherë zëvendës kryeministit të parë për integrim evropian, dialog dhe zhvillim besnik beslimi. Faleminderit shumë kryeministit, të nderuar përfaqësues të medjave. Sot përshëndetim një hap shumë të rëndësishëm, duke aprovuar agjendën e reformave në kuadër të planit të rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, plani i cili ka për qëllim që rajonin tonë ta sjellë më afër Bashkimit Evropian, duke na ndihmuar në nxitjen e rritjes ekonomike, për shpejtimin e konvergjencës socioekonomike, si dhe çasjen e tregut në këtë Bashkimit Evropian. Pra ideja është të përshpejtohet procesi arritjes së reformave në anën tonë, në mënyrë që ta përshpejtojmë edhe hyrjen në Bashkimin Evropian. Për 4 vitet e ardhshme janë bërë të disponueshme nga Komisioni Evropian rreth 6 miliardë euro për 6 shtetet e rajonit, si ndihmës për arritjen e reformave, nga të cilat Kosova mund të përfitojë në maksimum 882.6 milion euro. Këto fonde të destinuara për vendin tonë arrijen në atë rast kur ne i plotësojmë reformat për cilat jemi dakorduar me Komisionin Evropian. Nga kjo shumë, rreth 1/3 apo diku 253.3 milion euro janë grante, kurse pjesa tjetër janë hua afatgjata, apo precis 629.3 milion euro. Kjo në kupton që këto hua fillojnë të kthehen pas 10 viteve edhe atë menon një zakonisht atraktive të interesit dhe kthehen për një periudhë 40 vjeqare. Gjysma e fondeve, pasi të zbatohen reformat, shkojnë direkt në buxhetin e shtetit si mbështetje direkte buxhetore, kurse pjesën tjetër pastaj e thitin përmes projekteve investive në kuadër të kornizës investive për Ballkanin Perëndimor, që njihet si WBIF. Negocimin e agjendës së reformave dhe planit rritjes e kemi filluar që nga nëntori vitit kaluar, përmes ekipit kryesor negocius që ka qenë brenda zyres së kryeministrit, dhe agjenda prek shumë fusha, pra në tërsi janë 5 fusha, qeverisjen, reforma administratës publike dhe menaxhimin e financave publike, fusha 2 ka dhe me tranzicionin e gjelbërt dhe digitalizimin, fusha 3 ka dhe me zhvillimin e sektorit privat dhe mjedisin e të bërit biznes, e 4 ta miret me zhvillimin dhe ruajtjen e kapitalit human, dhe fusha fundit ka dhe me vlerat të melore dhe sundimin e ligjit. Në kuadër të këtyre fushave, ne kemi dakorduar 30 reforma, të cilët pastaj janë operacionalizuar në 111 veprime konkrete, të cilat kanë afat zbatimi deri në fund të vitit 2027.
edhe për secilin prej këtyre forma pastaj edhe kemi kostim që në kupton shumën të cilën Kosova përfiton pas raportimit pozitiv për përmbushjen e këtyre formave. Kisha dashur vjen vetëm shkurtimisht të cek disa prej reformave që janë dakordu. Tek administrata publike kemi forcimin e kapaciteteve administrative, krijimin e një sistemi transparent të kompenzimit së dhe organizim më të thjeshtuar të ministrive të linjes. Tek financat publike kemi plotësim në kornizës ligjore dhe institucionale për prokurim publik dhe ndërmarrjen e reformave në menaxhimin e investimeve publike. Tek siguria kibernetike kemi parafrimin me direktivat dhe standardet e sigurisë të Bashkimit Evropian. Tek eficiencë energjisë kemi zbatimin e direktivës së eficiencës së energjisë dhe direktivës për performancën energjetike të ndërtesave. Tek tregu kemi apo reformat e tregut kemi transpozimin dhe zbatimin e paketës për energji të pastër të Bashkimit Evropian. Tek klima biznesit kemi mes tjerash lehtësimin e investimeve në sektorin privat dhe përmirësimin e mekanizmave për tërheqjen e më shumë investimeve të huaja direkte, sidomos në sektorët strategjik. Do të kemi edhe rritje të qasjes në financa dhe integrim të sistemit të pagesave, për cilat edhe foli kryeministri. Tek arsimi do të kemi prezantimin e një sistemi arsimor të digitalizuar, duke zbatuar infrastrukturën digitale në përshkolla. Synojmë edhe rritjen e regjistrimit dhe cilësisë arsimit në fëmijërinë e hershme, si dhe rritjen e cilësisë arsimit dhe profesionit të mësimdhënësit. Tek tregu i punës, zbatojmë politika për rritje të pjesëmarrjes në tregun e punës, të grupeve të caktuar që janë gratë, të rinjtë dhe grupet e cilësueshme, dhe po ndonjë drejt për afrimit të arsimit me nevojat e tregut të punës. Tek gjyqësori, parashojmë përmirësimin e performancës, integritetit, llogaridhënies dhe efikasitetit të sistemit tonë gjyqësor. Tek të drejtat themelore, kisha veçu forcimin e zbatimit të kornizës legjislative dhe strategjike për mbrojtjen nga dhuna në familje dhe dhuna me bazë gjinore, si dhe për të drejtat e komuniteteve jo shumicë. Sot, po ashtu në kuadër të planit të rritjes, është aprovuar edhe lista e projekteve indikative me të cilat pastaj aplikojmë në kornizën investive të Ballkanit Perëndimor dhe po flasim për projekte kryesisht infrastrukturore nga fusha e transportit, energjisë dhe infrastrukturës digjitale. Nga kjo mund të shohim se brenda 4 viteve të ardhshme, shumë ndryshime të nevojshme dhe pozitive do të ndodhin nëpër disa sektorë, duke vazhduar kështu rrugën dhe orientimin tonë për zhvillim ekonomik dhe demokratik të shtetit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tash do të mund t'ju përgjigjë një pyetje tjetër. Faleminderit shumë, ben Hari Sufi, nga shtonë të tonë. Kryeministri është marrë një vendim tashmë për lirimin e mallrave, po produkteve serbe të prodhuara në Serbi. Ka pas deklarata edhe nga ona opozitës që pas një presioni cili ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, por edhe vizita e fundit Emmanuel Sarrazin, e keni ndryshuar po këtë vendim. Nëse mund të na jepni një koment për këtë, edhe zëvendës kryeministër, a pritet të kenë ndonjë takim tjetër të nivelit kryenegociatorëve në Bruxelles? Faleminderit shumë. Kosova nuk ka masa tregtare ndaj Serbisë, Kosova ka masa të sigurisë, për shkak se për 2 vjet na e kanë sjellë ushtrin 4 herë afër kufirit dhe për shkak se kemi konfiskuar 4 herë sasi të jashtëzakonshme enorme të armatimit, në ndërkohë që grupi terroristi Milan Radojičić mbetet i lirë në Serbi. Mirë po, sot është një mbledhje e ceftas, e cila tashmë ka filluar, ndërka që të hënën është samiti i Berlinit, kur duhet të avancohet CEFTA në CRM, Common Regional Market, pra tregu i përbashkët rajonal. Natyrisht që ne nuk kemi mundur të hapim kufirin e të gjitha pikat kufitare, ndërkohë që nuk e kemi marur ende skaneret, të cilët edhe duam të blejmë, edhe na i kam premtuar, edhe evropianët, edhe amerikanët. E ndërkohë çfarë kemi bërë ne është që e kemi hapur një pik të kufirit, me çrast kjo është në Merdar, për shkak se terminali doganor është vetëm 300 metra larg prej vendkalimit kufitar dhe ku lejohen mallrat, por me kontroll të shtuar. Meqense bëhet fjalë për masa të sigurisë, kurse si për masa tregtare, siç janë përpjekur disa që të na i mbeshin. Për të vazhduar të ugalë kryeministri, Kosova promovon tregtinë lirë dhe beson në përparësit se sjellë tregtia lirë me rajonin, ka qenë Serbia ajo që përmes barierave të vazhdueshme jo tarifore ka pengu eksportin e
Kosovës drejt Serbisë. Eksportuesit ton e dëshmojnë shumë herë se për një është shumë e lehtë të eksportojnë në vendet larta si Norvegjia apo Portugalia sesa në Serbi për shkak të barrierave që na vendosen atje. Ajo që ka ndodhur është hapja vetëm një pike kufitare me kontrole të shtuara të sigurisë, për arsye se edhe për Bashkimin Evropian është e qartë që siguria është më e rëndësishme se liria e lëvizjes së malit dhe kapitaleve, ndërkësh në ndërkohë sot në Beograd do të votohet me propozim të palës serbe që UNMIK-u përfundimisht të largohet nga përfasimin e CETA. Unë e shoh këtë si një zhvillim shumë pozitiv, sidomos me që bëhet në Beograd, diçka që nuk ka ndodhur për shumë vite, dhe shpresoj që kjo frymë konstruktive e Serbisë, e cila e kupton se realiteti ka ndryshuar, do të bartet pastaj edhe në dialog në mënyrë që të bindin palët që marrveshja e Brukselit a dhe Ajore duhet të zbatohen në tërsi. Emisari Lajçak është duke punuar drejt saktimit në takimi të radhës të krye negociatorve, se kur do tjetë kjo takim nuk e di, unë nesër do të takoj emisarin Lajçak, ku pastaj do të mund të dakordohemi se si e cë tutja, përndeshme. Përshëndetje, Dorontina Blikbashi, gazetare në televizionin Duga Gjini. Nëse mundeni me na tregu se kush është duke e përfaqësu Kosovën në takimin sot në Beograd, sa i përket të takimit të CEFTA-s, dhe po ashtu, kryeministri është raportuar se në Gjakov, zëvendës ministri Aleta Varshiku ka goditur një fëmijë me veturë zyrtare dhe në gjendje të dehur. A jeni të njoftuar për këtë rast dhe nëse, si më thonë, konfirmohet një gjë e tillë, a do ketë ndonjë vendim nga jo. Po ashtu, gazeta Paparazzi në këto momente ka publikuar një video të radhës të një përgjimi të supozuar ndërmjet shefes së grupit të parlamentar televizës dhe vendosje Mimoza Kusari me Milan Radojqic, cili është komenti juaj për këtë. Faleminderit shumë. Sa i përket aksidentit që ka ndodhur, janë organet e rendit, institucionet përkatëse të shtetit tonë, të cilët hetojnë e hulumtojnë dhe natyrisht procedura vazhdojnë. Mu më vjen jashtëzakonisht keq çfarë ka ndodhur, besoj që njëjtë ndjehet edhe zëvendës ministri dhe shumë shpejt do të mund të merren hapat në vijim, por na duhet njëherë që të jemi të përqendruar tek i lënduari dhe tek lejimi i organeve të rendit që ta bëjnë punën e tyre në mënyrë profesionale. Ju përsa thatë se në këto momente, pas ka pas ndë një publikim, kështu që në këto momente unë nuk kam se si as ta shoh as ta dëgjoj, por përshtypja ime është që tash do të intensifikohet lufta hibride kundër Republikës Kosovës, se në veçanti kundër qeverisë sonë, kundër grupit tonë parlamentar dhe kryetarës grupit tonë parlamentar. Këtë e kemi parë edhe në të kaluarën dhe unë nuk pres shumë çka të re prej atyre të vjetrëve të cilët naturisht. Problemin më të madhe kanë që sikur se në këto 3 vite e gjysmë që ka pas sundim ligji, rend publik, kushtet të shmëri dhe integritet territorial, nuk i gjeni asë njëherë në Kosovën e pas luftës. Dhe në mbledhjen e cila po zhvillohet në këto momente në CEFTA, me sajmë në Dionion, kjo është mbledhje online, dhe aty merë pjesë Ministria e Industrisë Ndërmarsisë dhe Tregtisë, zonjë Rozita Ajdari. Mbledhje do të vazhdoj për disa orë, sepse kanë shumë pika të rëndë këndikës në gjendë. Të më rëvdia për adjusionin, Zdukë Ministë, a do të ketë një kërkesë nga qeverisë juaj për heqjen e masave nga ana BE-së pas vendimit që keni marrë për lejimin e çakullimit të mallrave, dhe a do të prisni ndonjë konfirmim shtesë nga i dërguari amerikan i cili pritet të vijë në Kosovë sa i përket edhe raportit dhe dialogut që pritet të zhvillohet në këtë vjeshtë? Faleminderit. Së pari, ne vazhdimisht kërkojmë heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës, të cilët datojnë që nga qershori i vitit të kaluar. Ato masa nuk kanë qenë të drejta asnjëherë, tash janë bërë dhe absurde, për shkak se dhe vetë përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian dhe
njëkohësisht zëvendës presidenti i Komisionit Evropian i ngarkuar për siguri e politikë jashtëm i ka shkruar letër 27-shës së Bashkimit Evropian se masat duhet hequr. Pra, José Borrell në largim e sipër mund t'ua konfirmoj këtë çfarë po them unë, se është ai i cili ka kërkuar që masat të hiqen, për këtu nuk janë bërë ende, andaj masat e padrejta edhe të dëmshme janë bërë dhe absurde dhe ne presim që ato të hiqen një orë më parë, duke qenë të bindur së është dashur që të hiqen qysh dje, ndërka që tash jemi të përqendruar tek mbledhja e CEFTA-s dhe tek samiti i procesit të Berlinit. Do ta mirëpresim zyrtarin e lartë të State Departamentit Amerikan nesër këtu në Prishtinë, do të zhvillojmë takim me të, dhe ju e dini që ajo është në vend të ish zyrtarit të lartë, që ka qenë shumë herë në Kosovë, zotit Gabriel Escobar, dhe tash edhe me Aleksandar Kasov besoj që do të vazhdojmë bashkëpunimin tonë, se çfarë do të mund të presim prej ti, besoj që do të kemi një durim prej 24 orë. Gjenc Vedon, si për televizionit të shtatë, kryeministër, dhe është ta mi u pytë se që shë keni pa aksion në prokurisë speciale dje në Ministrinë e Libërnadiut, ku jenë është arrestu në zëvend sekretari Ministrisë i Mjedisit, në statishurit tjetër në Sera Fizi, që është edhe antarit e vizet dhe vendosje, nuk është pra në vendbanimin e ti, nuk është gjithë. Së pari, Ministria nuk është e Libërnadiut, Libërnadiut nuk ka ministri, a i vetë është ministr në Ministri e Mjedisit, Planifikimit Hapsinore dhe Infrastrukturës, e Ministria është në gjuhën e Qeverisë Republikës Kosovës, që të gjithë ne jemi, dhe me thënë, këtu punëtorë, nuk jemi pronarë asnjëri, jemi shërbyës. Fjala ministrë vjen për latinisës të më hëndë shëptorë, prandaj si jemi pronarë në Ministria këti ose ati, kjo së shdeshu tjetë asnjëherë, po ndoshta për shkak të së kaluarës, kur edhe ashtu është dukur, sepse ashtu janë sjellur, kanë ngelur këto keq kuptime. Tash, personi i parë i arrestuar është një zyrtar i cili punon në institucion të shtetit Kosovës që prej 2 dekadash. Dhe unë nuk kam informacion se për çfarë janë hetuar, arrestuar e përndjekur. Nuk e di këtë gjë, por unë besoj që gjithçka do të sqarohet sepse drejtësia do të veprojë, ama nuk munden në kushtet kur mungon informacioni përveç imazheve të cilat shfaqen në mediat tona, të jap tash gjykime përmbajtësore. E kam pamundur. Faleminderit shumë e miroposhtëm hirave tjera.